Përshëndetje të gjithë. Sot do të flasim rreth një teme të rëndësishme, si të kurseni para dhe të menaxhoni financat tuaja me mençuri. Parat nuk janë gjithçka, por shërbejnë thuajse për gjithçka, e për këtë sa më shumë të keni e të kurseni aq më mirë është. Të ardhurat tuaja ndoshta në fund të muajit shkojnë drejt zeros dhe për ju kjo situatë fillon të bëhet e papërballueshme. Shpenzimet janë të shumta: drita, ujë, gaz, ushqime, veshje, shpenzime për fëmijën. Lista duket se nuk mbaron kur. Në këtë video, do t'ju japim disa këshilla praktike për të filluar të kurseni më shumë dhe të jetoni një jetë financiare më të qëndrueshme. Mos harroni të klikoni subscribe dhe të ndani këtë video me miqtë tuaj nëse ju ka ndihmuar. Faleminderit që na ndiqni. Buxheti dhe planifikimi. Filloni duke hartuar një buxhet të detajuar. Shënoni të ardhurat dhe shpenzimet tuaja mujore. Ky është hapi fillestar për të menaxhuar financat tuaja me sukses. Ju tregoni se si të hartoni një buxhet të detajuar duke përfshirë të ardhurat dhe shpenzimet mujore. Shënoni diku të gjitha shpenzimet ditore, ushqimet, kafet, cigaret, biletat e autobusëve. Identifikimi i shpenzimeve të pakryera. Identifikoni shpenzimet e panevojshme si blerjet e impulsit. Mund të bëni ndryshime duke blerë më me kujdes. Të gjithë njerëzit janë të fiksuar pas diçkaje dhe mund të kene bere një koleksion në shtëpi. Për shembull, nëse jeni të fiksuar pas çantave dhe keni një numër të konsiderueshëm në shtëpi, është koha të mendoni se duhet të largoni disa prej të cilave nuk i përdorni. Të gjitha sendet që nuk ju nevojiten mund t'i shisni diku, qoftë edhe online. Menaxhimi i borxheve. Shpjegoni rëndësinë e pagesës së borxheve dhe strategjitë për t'i shlyer ato më shpejt. Kujdesuni për borxhet tuaja. Pagesat e rregullta do të zvogëlojnë shpenzimet në interes. Mos mbani në portofol kartën e kreditit. Nëse mendoni se do t'ju duhen para për një rast urgjent, atëherë përdorini, në të kundërt mund t'i lini në shtëpi diku të vendosura në raft për të mos i përdorur për gjëra të kota. Respektoni listën e pazareve të javës muajit. Gjëja e pare që duhet të bëni ndërsa shkoni të bëni pazar është të përpiloni një listë me të gjitha sendet dhe ushqimet e nevojshme për familjen tuaj. Nuk duhet në asnjë mënyrë të blini diçka që nuk është shënuar në listë. Gjithashtu ju duhet të keni parasysh se nuk duhet të hyni në një dyqan të caktuar pa pasur idenë e qartë se çfarë do të blesh. Rregulloni veshjet e dëmtuara. Mos e hidhni një këmish që i ka rënë butoni. Hiqni butonin e fundit dhe qepeni atje ku mungon, me pas qepni në vend të butonit të fundit një tjetër të ngjashëm. Gjithashtu ju këshillojmë të blini rroba të përdorura. Ju mund të blini rroba të reja vetëm në rast se vërtet është e nevojshme. Nëse keni nevojë për një veshje ose sem të caktuar mire, është të kërkoni si fillim në tregun e të përdorurave. Do të blini kështu atë që ju nevojitet dhe do të kurseni para për diçka tjetër. Sa do pak, hiqni diçka më njan. Shumë kush nga ne e di se nuk kemi aq para sa të programojmë me plan që çdo muaj do të kursejmë kaq e aq lekë. Ndaj të jemi realist dhe praktik. Të kursejmë çdo mundim. Por si bëhet kjo? Fare thjesht. Shkoni për të paguar faturën e dritave që e prisni të ishte 6.000 lek dhe ju del 5.300 lek. Ato 700 lek që te projnë, mos nguroni t'i fusni të një kuti që nuk e hapni do. Shkoni të paguani internetin dhe shikoni se ka një ofertë të mirë? Bëjeni për disa muaj dhe ato që kurseni, hiqini më njan. Shkoni drejt e te kutia. Shkoni në market dhe blini ushime e produkte të tjera ku disa janë me oferta? Ca nga ato që kursyer, futini te kutia magjike. Në këtë mënyrë do të kurseni sërish. Dhe jo keq. Por kujdes. Kur mos guxoni ta hapni atë kuti, përveç se kur mund t'ju duhen do e mos për diçka që lidhet me shëndetin apo një rast që nuk e shmangni dot thyrjen e arkës së kursimit. Me kusht që të blini një tjetër e të rifilloni ta mbushni. Nëse jeni me rrogë, mos i tërhiqni të gjitha nga banka, por lërini ca dhe merrni pjesë-pjesë. Investimi i mëtejshëm tregoni mënyrat se si të investoni në mënyrë të zgjuar për të rritur pasurinë tuaj. Mund të mësoni më shumë rreth investimeve dhe të planifikoni për të ardhmen financiare. Pini shumë ujë. Do të pyesini veten po kjo çfarë do të thotë? Po duhet të pini më shumë ujë. Nuk është vetëm çështje shëndeti, por të pini më shumë ujë ju pengon që të blini pije të tjera. Normalisht që kështu do të shpenzoni më pak. Investoni në një makinë të arsyeshme. Mos prisni ta shihni Mark Zuckerberg duke ngarë një Ferrari. Sipas Business Insider, themeluesi kursimtar i Facebook preferon të shkojë nga një pikë në një pikë tjetër me Volkswagen GTI,
pa u mburur me makinën sportive të kuqe që zotëron 800 kuaj fuqi. Vlerësoni prakticitetin në metodën tuaj të transportit. Si pas Carfax, automjetet mund të shvlerësohen deri në 25 në vit. Shpenzoni pak dhe përpiquni të mbani rrotat tuaja në rrugë për aq kohë sa të mundeni. Investoni në gjëra që ju bëjnë të lumtur dhe të shëndetshëm. Blerja e gjërave që ju bëjnë të lumtur dhe që ju shtojnë hobi dhe pasionet her pas here është në rregull. Të pasurit punojnë shumë dhe luajnë më shumë, duke u siguruar që e duan atë që bëjnë dhe investojnë në gjëra që i bëjnë të lumtur. Këto janë rregullat e para që duhet të ndiqni për një muaj me radhë. Nëse gjithçka funksionon ashtu siç e keni dëshiruar, mund të mendoni të hidhni një hap tjetër përpara, të arrini për shembull një shifër të caktuar si bonus, pavarësisht parave që keni shpenzuar gjatë ditës. Mund të imagjinoni sikur keni marrë një shpërblim të vogël ose një pagesë shtesë. Kujdesi për financat është një proces i vazhdueshëm. Duke ndjekur këto këshilla, ju mund të filloni të kurseni para dhe të ndërtuar një stabilitet financiar. Mos harroni të klikoni subscribe dhe të ndani këtë video me miqtë tuaj nëse ju ka ndihmuar. Faleminderit mirë, u dëgjofshim.